Në këtë pjesë jam me Zana Guxholli, zëvendës rektore e Universitetit Marin Barleti. Kënaqësi që të kam këtu Zana tani për të bërë këtë bisedë dhe gjithashtu me pedagog brenda këtij universiteti, Amir Ismail Akhtar. Shpresoj që ta kem shqiptuar siç duhet. Për të nisur direkt bisedën, ajo që më ka kuriozuar Zana është domosdoshmë që Universiteti Marin Barleti identifikohet dhe me sipërmarrjen, Universiteti i sipërmarrjes. Për ta kuptuar tamam, po, ne e kemi emrin Universiteti Sipërmarrës Marin Barleti. Çdo me thënë kjo? Sipërmarrës të gjithë e dim, çdo me thënë, dhe në Shqip dhe në gjuhë tuaj, por në fakt, kjo nuk është vetëm një përkufizim që i përshtatet sektorit të biznesit, po është një përkufizim i cili lidhet me një filozofi të caktuar në përmjet së cilës bëhet transferimi i dijes dhe pajisja e studentve, bile edhe për te, me dije të tilla të cilët e bëjnë atë të suksesshëm në tregun e punës i cili ka ndryshuar shumë fizionomi dhe kërkon aftësi, kompetenca të reja. Çdo do me thënë kjo? Kjo do me thënë që Universiteti Marin Barleti, krahas programeve të shumët që ka në fushën e ekonomisë, për financë, për banka, në fushën e menaxhimit, për marketing, për burime njerëzore, në fushën e teknologjisë e informacionit dhe një profesor dhe si përmarës e kemi këtu tani, programe në fushën e drejtësis, programe dhe të gjëra dhe të shumë lojshme në fushën e sporteve. Mm-hmm. Të tëra këto janë programet klasike që në një farë mënyrë dhe universitetet e tjera i ofrojnë dhe pa isin me dije studentët në mënyrë klasike. Universiteti si përmarës është një universitet që bazohet në përqasje, në filozofin, e ta është të quajturit kuatruple ose heliksi me 4 dimensione, ose spiralia me 4 dimensione, që do me thënë krahas përqasjes klasike për shpërndarjen, transferimin e dijes që të gjithë e dim se çfarë është, me metoda kuptohet dinamike, interaktive që involvojnë përfshin dhe studentin, përdor dhe element aktivitete, një ekosistem për të mbështetur transferimin e dijes, që ky transferim të bëhet në mënyrë sa më të shpejtë, në mënyrë sa më aktive, të nxisë kreativitetin, krijueshmërinë e studentit, ta bëj studentin të ndihet pjesë e këtij transferimi të dijes, ta vërë studentin përballë bizneseve, përballë realitetit, ta vërë studentin përballë institucioneve me të cilët ai do të japë, do të marrë si punëdhënës të mundshëm në të ardhmen. Po si do të vendoset për shumë studentin në të? Për këtë qëllim ky universitet, krahas departamenteve, strukturave klasike të çdo universiteti, ka edhe struktura ndihmëse bashkohore që shpesh edhe emrin e kanë të papërkthyer si Maker Space, Innovation Business Hub, Creative Garage, që do me thënë hapsira, vënde, ku studenti merë në mënyrë të ndryshme, dije, për çfarë duhet të bëj kur të dali në tregun e punës. Studenti në këto hapsira mundësohet që në përmjet kurseve të dhëna të ofruara nga stafi ynë akademik dhe nga specialist në fush, nga vetë sipërmarrësit, nga vetë biznesi, nga njerëzit më të suksesshëm në këtë fush, në formën e bashkëbisedimit apo në formën e trajnimit. Studenti vjet aty në hapësira së bashku me studentë të tjerë që kanë në një ide, dhe ajo ide lihet të zhvillohet në këto hapësira nën mentorimin, nën drejtimin e specialistëve më të njohur të fushës. Me njerë këtu të shkonë mendja që dhe bëhen takime, që janë të njohura, besoj, juve i keni bërë publike, sidomos për ata të fushës ekonomisë dhe të biznesit, që janë start-up weekende, start-up meet-up, book camps, etj. Të tëra këto janë aktivitetet me të cilat ne i ekspozojmë studentët në mënyrë të vazhdueshme dhe i vëmë ata gjithmonë në kontakt me atë që ka ndodhur, me aktorët, faktorët, çfarë ndodh në jetën e vërtetë. Sportet, për shembull, në programet që ata japin, i mundësojnë studentit që të përgatitet në mënyrë të tillë që të përballet me tregun e ri të punës dhe tregu i ri të themi që në teori shkollat tona kanë qenë gjithmonë shumë mirë, por mungonte praktika. Pra ne përpiqemi t'ju japim ato kompetenca, ato cilësi, ato aftësi, të cilat
janë shumë të rëndësishme për një sipërmarrës, për një përqasje sipërmarrëse, për një përqasje që studenti ynë të ketë një përgjegjësi shoqërore, të ketë përgjegjësi menaxhuese, të jetë një student i cili zhvillon debatin, të jetë një student i cili në mënyrë krijuese përpiqet ëndrat e tij t'i bëjë që të shpiki dhe të krijojë mundësi biznesi apo të jetë krijues në strukturën ku ai do të shkojë. Mm-hmm. Pra, Universiteti Sipërmarrës është një universitet që jep dije në mënyrë klasike nëpërmjet programeve të tij, por njëkohësisht përqas dhe sjell dhe terma dhe fusha të tilla si ekonomi, politik, shoqëri, qeveri. Atëherë kjo përqasje sipas spirales 4 dimensionale ose kuadruple helix, do me thënë që në universitet ne takojmë shumë aktorë. Akademikët, që i dim të gjithë në mënyrë klasike dhe programet përkatëse, ne përqasim si përmarsit, njerëzit e biznesit, të cilët kanë një përqasje të shpejt, efikase, krijuese etj. Me ato të shka bëjnë. Ne përzijem dhe bashkëpunojmë me qeverisjen, me qeverin, që bën politikat dhe strukturat, ligjet etj. Ne përqasemi me shoqërinë civile. Si do tjetë kjo? Kjo është, ne bëjmë projekte të ndryshme, në të cilat bashkëpunojmë me gjithë këta faktor. Dhe pedagogët tanë, studentët të përfshirë, bëjnë kërkim, po bëjnë kërkim duke u nisur nga një nevojë jetës. Pra nuk është kërkimi vetëm, siç e dimë, në laborator, shkencë madhe etj., por është dhe kërkimi i aplikuar dhe kërkimi inovativ, krijues, i cili vjen nga jeta e përditshme. Dhe këtë sinjal ne e marrim nëpërmjet sipërmarrësit, ne e marrim nëpërmjet jetës përfshirjes në jetën shoqërore, ne e marrim nëpërmjet përfshirjes në probleme të ndryshme. Dhe po do të flasim pak më vonë, ne kemi shumë projekte. Kjo është karakteristika dhe përfaqësimi i Universitetit Marin Barleti. Projekte të gjithanshme, projekte në fushën e sipërmarrjes, nëpërmjet strukturave të ndryshme, akademisë, startupeve, apo këtyre aktiviteteve për cilat do të flasim më shumë Amiri, përqasje nëpërmjet projekteve të cilat përfshin studentët tanë në shumë nistma politike, shoqërore, studentët atje mësojnë të trajnojnë apo të zgjidhin një problem së bashku me akademikun, së bashku me përfaqësuesin e pushtetit lokal, së bashku me përfaqësuesin e organizatave shoqërore. Për shembull, një nga programet që kemi tani është ai me emigrantët Forward, i cili përfshin akademikët që merren me prezantimin e aftësive të veçanta për t'i punësuar dhe për t'i përshtatur emigrantët që kalojnë nëpërmjet Shqipërisë apo që vendosen në Shqipëri. Dhe në këtë mënyrë, problemi i ardhur nga jeta, problemi i ardhur nga zhvillimet e fundit, kthehet në një objekt studimi, përqasje dhe zgjidhje nga studentët. Dhe studentët mësojnë të zgjidhin problemin, studentët mësojnë ta përqasin, ta prezantojnë, pra studentët pajisen me një tërësi aftësish individuale që janë të domosdoshme dhe jo domosdoshmërisht të mësuara si një lëndë e veçantë, por me këto metoda, me këto përqasje, me këto ekosistem sipërmarrës që ne ndërtojmë, i bëjmë ata të përshtatshëm në botën e sotme. Më konkretisht, unë do t'i japja fjalën pedagogut ton, i cili është dhe një sipërmarrës. Po, se kjo më mbeti në mendje edhe mua kur the sipërmarrës dhe pedagog, çka e bën që ti njohësh shumë mirë, si më thon, të dy sektorët a mirë dhe kjo t'jep dorë edhe ty për të qenë pasaj më konkret dhe ta kuptosh çfarë duhet, tamam. Pa dyshim, dëgjoni, sot në të gjitha vendet e zhvilluara të botës, nuk e ndiqet me modeli klasik. Pra, pedagogu nuk është vetëm ai personi që ka një dije, ka një njohuri dhe vjen nëpërmjet leksioneve apo një procesi i standard mesimor dhe ato transmeton tek studentët. Pra, sot me shumë fokusohet të mentorimin, fokusohet të orientimi dhe fokusohet te ndarja e eksperiencës. Dhe ku ka më mirë ku një universitet ka një qasje e tillë, ndaj sipërmarrje dhe ka një strukturë të tillë dhe ka një mënyrë të tillë të aplikuarit në procesin e mesimdhënies, jo vetëm. Ku përfshihen stafi ose burime njerëzore që ka të pjesa akademike, nuk janë të angazhuar vetëm të pjesa akademike, pra këta janë persona dhe figura që paralel me angazhimin akademik kanë edhe angazhimin në tyre se cili si pas fushës ekspertizës, si një sipërmarrës, apo një hartus, apo zbatus projektesh, ose si konsultant, ose çfarë do të profesionit që mund të shturoj si pas profesionit. Dhe pikërisht këta janë persona që prekin nga afer këto eksperienca, vështërsit, realitetin.
nuk i din gjërat thjesht në teori, si thotë. Realiteti i biznesit ose e bërjes së biznesit është komplet ndryshe nga ajo çfarë shkruhet në për libra. Pse? Sepse nuk e sa ata janë gabim, jo, ata janë me vjetër se sa realiteti që pëndodhë tani. Sepse përderi sa të mblidhen gjithë këto eksperiensa, të analizohen dhe formulohen në formën e libri dhe vjetë në dispozicion person, do një kohë dhe automatik që ti më betësh e mbërapa. Asnjëherë ti nuk e di që do ndodhi nesër, si do jetë tregu i punës nesër. Me gjitha të ne duhet të jemi vizionar që të mund të paraprim kësaj me forma dhe metoda konkrete. Unë do t'i kërkoja Amirit të fliste më konkretisht, për shumë, qarë është bootcampit, qarë është start-upi, si studentët tanë përbalen aty me si përmarsit konkret, dhe si ne i mundësojmë ata jo vetëm të përbalen me realitetin e biznesit jetës konkrete këtu, por ne i mundësojmë ata të bëjnë lidhje dhe, si të thuash, rjetëzim, network, edhe me eksperienca tuaja. Dhe ne i qojmë edhe në aktivitete ndërkombëtare. Ja, ti marim të gjitha me radhë këto që tha Zana, se përshumë ndigjohet shumë tani termi start-up, për t'i kuptuar, tamam, çfarë janë të gjitha elementë. Shikoni, në strukturën tonë të institucionit, ne kemi një hap, të e quajmë Barleti Hap. Është një projekt shumë i madh, është një nismë dhe një investim drejt për drejt nga universiteti në këtë fush. Pra, ka një histori shumë vjeçare, edhe si koncept i universitetit si përmarës në universitetin Mari Barlet. Aty, jo përveç të trajnimeve që e bëjmë në çdo, do të thënë në mënyrë rutine, çdo muaj, për si përmarëset të rinë, studentët dhe jo vetëm, ne përpiqemi që të prezantojmë dhe të regojmë praktika reale nga të regu shqiptar. Sepse në ratë të parë, këta të rinë shqiptar duhet të njifen me realitetin, me figura aktoret dhe si përmarëset shqiptar dhe eksperiencët e tyre. Berenda këti projekti ne kemi ndërtuar një nismë ose kemi ndërtuar një format që quhet Barleti Talk, si që shikoni në foto, ne në mënyrë vazhdueshme ftojmë personat sukseshme si përmarës shqiptar, që të vinë dhe të andajnë direkt për direkt në një formë bashkëbisedim eksperiencat e tyre dhe historit e tyre bashkë me studentët dhe të interesuarit. Dhe po, kjo me qënë se quhet hap, nuk kufizuat me kash. Barleti hap është me gjerë se kash, është me një hapsir, është një vënd, ku vend në dispozicion, hapsira si punishte, si laboratore. Dhe fizike, jo vetëm. Dhe fizike, përta, nuk është vetëm hapsir virtuale, apo një projekt që meret me disa aktivitete konkrete të afat e shkurtër. Jo, është një strukturë e tërë mirëfilt që funksionon dhe në ekosistemin e startupeve në Shqipëri. Është ekosistemi, pra është të rësia e gjithë këtyre elementve që japin mundësi studentit të zhvilloj shpirtin e ti si përmarës dhe pajisjen me cilësi individuale që i kërkon domosdoshmërisht tregu i punës. Pra jo vetëm me teknike profesionale si tjetë një financier shumë i mirë e tjere tjere, po a i të jetë një financier, një sportist, një jurist, i cili ditë marri vendime, që ditë punoj në grupë, që ditë fusi të renë në gjdo moment në atë strukturë ku a i do punoj, që ditë të kryoj ide të cilat e vetë punësojnë, që ditë të lidhet me të gjithë të njashmit, apo jo vetëm në shkollë, jo vetëm brënda vëndit, po edhe në rajon, e tjerë e tjerë. Pra, këto struktura në përmjet akademikve tanë, bizneseve të sukseshme dhe të njohura që vinë dhe ndajnë eksperiencën e tyre në mënyrë konkrete, në përmjet akademisë së biznesit që ne të start-upeve, pra të këtyre bizneseve të reja. Start-upet janë bizneset të reja të cilat kërkojnë një mbështetje të vogël financiare dhe një mentorim që ato të mund të lulëzojnë, të shpërthejnë dhe të ecin të pavarur. Dhe ne e fillojmë këtë që nga momenti kur e përpiqemi që ata që kanë mendje krijuese ta nxjerrin iden, pastaj ta zhvillojnë, ta zhvillojnë këtë ide biznesi dhe këtë nuk mund ta bëjnë ort mësimit. Këtë e bëjnë nëpërmjet konkurseve që bëjmë ne, startupeve. Janë bërë disa startup weekende, janë bërë disa bootcamp ku mblidhen të gjithë aktorët, ndajnë eksperiencat, mentorohen dhe fillojnë strukturojnë ide, marrin të dhëna se si të bëjnë një biznes plan, se si të mund të kërkojnë financime për biznesin e tyre dhe ne këtë e çojmë ka disa vite në nivel universitetesh, në nivel kombëtar, ndërkombëtar dhe studentët tanë kanë pasur dhe grupet që ne kemi mbështetur, kanë pasur dhe rritur, kanë pasur raste të shkojnë dhe në konkurse ndërkombëtare, të shkojnë në Kopenhagen, të shkojnë në Berlin, në Greqi. Dhe këtë këtu kanë mundësi në dhe që të shkojnë në Greqi. Ne jemi të rritë që ndërkombëtare që kemi me këto struktura dhe organizata, janë patenta që ne i kemi. Kreativ Business Cup,
dhe është Agro Challenge që është me arreshje me Gjereqin. Ne zakonisht fillojmë me një licencën ndërkombëtare për këtë, ne organizojmë një kompeticion në nivel kombëtar dhe finalistët kombëtarës shkojnë në nivel ndërkombëtar për të garuar në nivel ndërkombëtar me idet dhe produktet apo shërbimet e tyre. Pra, dhe mundësia për të shfaqur nuk është më vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë. Ne funksionon si një ur, domethënë lise mes midis botës shqiptare dhe atë të jashtë. Pra, në minutin e fundit të lutem, Zana. Është minuta e fundit. Në minutin e fundit, pse ka filluar sigla? Një universitet sipërmarrës është një universitet i cili ka dhe elementin ndërkombëtar dhe inovator. Çdo më thon kjo, projekte të cilat lidhin studentët tanë dhe gjithë aktorët e spirales që ne përmëndëm me rajonin. Dhe ne kemi projekte ku përfshihen të gjithë bashkë me Malin e Zi, kemi projekte me Macedonin, kemi projekte me Greqin, dhe këto janë projekte ndërkomtare, ku ne operojmë me partner, me universitete partner, me struktura biznesi, me struktura të specializuara, që ju japin mundësi studentëve tanë të kuptojnë se si hecet në mënyrë globale dhe se si arrijet të jesh i suksesshëm në një treg global. Në këto ditë të fundit të përzjedhjeve të universitetit, Amir, sipërmarrja është çelësi juaj. Domethënë me cilin i tërhiqni të gjithë studentët me ç'po kuptoj. Dhe jo vetëm. Dhe inovacioni. Inovacioni është kryesorja. Inovacioni, po, dhe sepse sipërmarrja. Të jesh sipërmarrës, domethënë të mendosh në mënyrë krijuese dhe ta sjellësh të rinë në mënyra originale, të cilat edhe të kënaqin. Dhe ta bësh në mënyrë të tillë, kjo më kujton një barcalet për sipërmarrësit, që kur pyetën një djalë të vogël, fëmijë sipërmarrësi, prindi në biznes, i thanë, çfarë do bëhesh ti kur të rritesh? Unë tha do bëhem sipërmarrës. Po pse? Sepse babi im është sipërmarrës dhe është tërë ditën në punë. Kush e di çfarë qefi bën ai atje? Kështu që të punosh, po ta bësh me qef atë punë që bën. Sikundër më duket edhe ju të dy në gjithë mënyrën se si e shprehni edhe pozitivitetin. Ju falenderoj, ju uroj një vit akademik të mbar dhe të suksesshëm dhe ta bëni me qef. Edhe juve që na ndoqët, keni fundjavën përpara për Gaj Hëna në orën 5.